Po, kanë shkuar disa. Sa Një, dy, rëndësi se kush? ndërsa rrugë. Kështu që besoj shumë shpejt do ketë edhe prandaj sa më shumë po afron dita që të disa çështje që janë duke u mbyllur, atëherë po të jap disa detaje kështu si koncesionet në shëndetësi apo çështja, po flasim për mazhorancë, E nëse kuptoj. opozita ka radhën e saj, janë dy radhë atje, Pra e ka qenë koncesionet politikani në shëndetësi. mazhorancës ai që ka shkuar natën. Po, të mazhorantës, se ata duan të ruajnë fytyrën, ata vdesin për të ruajnë për fytyrën dhe imazhin, sigur s'po ju ndodhë, sigur s'ka nësje problem me drejtësit. Ministër, ish ministër, Dhe, sa niveli lartë është? edhe ish ministra, po, ish ministra. Ish Po ministër. edhe ministra. Po ish ministra, tre ish ministra janë thirur. Janë thirur dhe do thire prapë. Qështja është që, dhe të rëndësishëm shumë, qështja është që, këto këtyre po ju vjen fundi, sepse Po na pavarësisht thuaj një emër nga... se e bëre kështu, do të thënë. Por nuk do të them emra, sepse Po e na di që thuaj do çfarë bëhet lajmë, nuk institucioni do të them ka. emra. Kë Po institucion ti thash drejton se për gjejnë kemi, vetë emrin. të thash, janë duke u mbyllur koncesionet në shëndetësi, e dim, zotin Beqa, i cili është Ka shkuar thirur ditën, edhe po. herët, është thirur dhe ditën, kemi çështjet e inceneratorëve, të cilat kanë një zinxhir ministrash, që ish ministrash, Zotin kemi Ameta një e ish kemi parë ministër se ka prim, shkuar. zotin Ametaj, kemi zotin Argaci, i cili është thirrur, por nuk thirrën vetëm njëra ata, sepse ata nuk E janë për kuptoj. dieni. Ata nuk janë për dieni, ata do thirrën, ndoshta për ndonjëri mund të futet brenda dhe të mos dalë. Shumë shpejt. Ndonjëri nga këta që janë thirrur. Po pa tjetër. Po pa tjetër sepse nuk ka kuptim. E kuptoj. Poli, pse kanë një farë si dy standarde edhe spanku kur i tret? Disa i tret ditën, ma di njofton dhe mediat, disa të tjerë i fut nga hyrja anësore, natën, si që thate dhe ju, pra, për disa kujdeset për imazhin, për disa jo. Ja, nuk e kam parë këtë, po çështja është që ai kjo nuk ka pikë rëndësi e fare se kur futen. Për mua rëndësi ka pikërisht shqetësimi i ambasadorëve që ishte më i hershmi përveç këtij të spaku shqetësimi i ambasadorëve për shantazhe dhe presione të jashtëzakonshme për gjykatën e posaçme, e cila ka në dorë, sepse duhet e vendos gjykata që do futen brenda dhe do dalin me. Apo u fol atëherë edhe për një urdhër ekzekutimi i cili ende nuk po firmoset dhe ky është problemi, domethënë nuk është problemi se nga cilat derë futen dhe ku futen, ato janë çështje edhe të hetimit. Shpesh media abuzon, shpesh vrapon pas bujës, pas për mua nuk ka shumë rëndësi. Tani politikanët po e shikojnë që pak nga pak po mësohen me spakun, gjithë po vend, gjithë po pranojnë që duhet vend. Do shikojmë edhe nga, kanë vajtur shumë nga opozita, do shikojmë dhe të tjerë që do shkojmë, do paraqiten sepse derisa kanë çështja atje, është unë për mendimin tim, madje në një emision tjetër kur po diskutohej që ishte edhe avokati i Zotit Meta për këtë çështje të spakut, do thash këtë, po ti, do të thënë një politikan, një lider ose një politikan fort duhet jo vetëm ta shmang, jo vetëm ta mbuloj, po duhet të shkojë të përballet dhe është fitoria e tij nëse del i pastër. Dhe nuk është çështja këtu, Po, por ata duhet që ta do shkojnë, do trasi spak shkojnë. që të shkoj. Po patjetër, po kur ti vi radhën? E kuptoj. Kur ti vi radhën sepse dëgjoj, kemi të bëjmë me lloj krimesh shumë të komplikuara, E kuptoj. me shumë njerëz të përfshirë, të cilat janë krime financiare që në Shqipëri janë kryer, po për shembull unë mbaj mend nga karriera ime gjatë në gazetari që për shembull sektori i krimit financiar ka qenë si sektori më kot. Edhe në polici dhe në prokurori, edhe në prokuror të cilët nuk kanë qenë ekspert, nga ana tjetër frika është që ekspertët e jashtëm që mund të thrasë spaku për inceneratorin që është një skemë piramidale e jashtëzakonshme në formë erimange, nuk kanë besim të ekspertët e jashtëm sepse ata
edhe mund të blien shumë kollaj. Prandaj edhe partnerët me sa di unë kanë sjell ekspert dhe po japin një konsulencë. Dhe janë lloj krimesh të cilët duan kohë. Për ishte së vërtetë.